Duke vijuar turin e falënderimeve për fitoren e 14 majit, kryebashkiaku Erjon Veliaj u takua me banorët e lagjes 12 dhe zonës së Dajtit. Suksesi, sipas tij, ishte rezultati punës së vazhdueshme, ndërsa humbësit duhet të reflektojnë. Pala tjetër, dhe tani po jap, se s'du me dhonë me pales tjetër, se në fakt jam shumë krenar që i mundëm. Kur ata mundohen tani të kërkojnë fajtorin, fajtor mund të ketë një emër. Dhe në analizën e tyre ta gjenë emrin ku të dum. Po ditë them kush është fitusi. Fitusi është ajo forcë, ai grup njerëzish, ajo familje që nuk kujtohet vetëm ditë të fushatës, po që fushatën e ka të përditshme 4 vjetë. Kryebashkiaku Veliaj gjithashtu sulmoi kundërshtarët opozitar, duke i akuzuar për shpenzime luksi gjatë fushatës. Kur e erdhi puna ke fushata, krahasuar me 30 ditë luks, me stadiume, e me ekrane, e me foni, e me koncerte, dhe me autobus dhe me kamion e me taksi, çdo gjë falas me avion, njerëzit thanë, prit pak, ku ishin këta? 30 ditë pas kam pas shumë pare, po ku ishin këta në pandemi e në tërmet? Ndaj dhe them, fushata jonë modeste, bërtiti më shumë, jo se kishte më shumë foni, e më shumë stadium, e më shumë shpenzime, po vepra tona flistin më shumë se gjithë fonit, gjithë ndriçimet dhe gjithë ekranet bashkë.